Padia penale e ngritur ndaj të parit të komunës së Bogovinës Albon Gjemailit ende nuk ka arritur zyrtarisht në duart e tij. Për shkak të ngjarjeve në Siniçan ku qytetarët po pengoheshin nga forcat policore për të zhvilluar punimet për sigurim të ujit të pishëm, MPP ngriti kallëzim penal ndaj tij për sipas tyre punë të pandërgjegjshme. Gjemaili për televizionin Shenja thot se Padin ende nuk e ka marrë, mirë po është në dieni se një procedurë e tillë veç më ka nisur. Në fakt, për Padin unë e mora vesh në përmjet medjave, sot e këtë dit nuk arrit zyrtarisht as të këzire ime në komun, as në adres private në shpi private. Nuk kam as një informim, mirë po në rrugë tjera jam në dieni që është kritur një Padin. Ndërkaq për arritjen e marrëveshjes me qeverinë për ndërtimin e ujësjellësit, Gjemaili tregoi se është takuar direkt me kryeministrin e largim Oliver Spasovskin dhe duke u thirrur në gjendjen e jashtëzakonshme kanë rënë dakord që punimet të nisin për 2 javë. Par dje dhe dje kemi pas telefonata intenzive mes meje sekretar komune dhe kryeministrit dhe ram dakord në parim që shumë së shpejti brenda 14 ditëve, më së shumti do të fillojnë punimet. Do të thënë është kriju një grup pune mes kabinetit të tij dhe mua sekretar komune në administratën që kam dhe do të përshpejtojmë gjithë procedurat për të arritur sa më shpejt të fillojmë punimet. Përndryshe pas 20 gushtit në Siniçan pritet që të vazhdojnë punimet. Me qeverinë janë marrë veshje së bashku të bëjnë projektin e furnizimit me ujë që do të sigurojë ujë të pishëm për banorët e Siniçanit. Projekti do të jetë për vetëm 2 javë dhe më pas se zyrtarisht do të fillojnë punimet ndërtimore në përputhje me dokumentacionin e projektit. Sektori për punë të brendshme të Tov ka ngritur padi penale ndaj Albon Gjemailit për kryerje të detyrës së zyrtare në mënyrë të pandërgjegjshme. Sipas tyre i pari i kësaj komune ka lejuar që të fillojë ndërtimi ujësjellësit pa dokumentacionin e nevojshëm, po ashtu është ngritur padi edhe ndaj një personi juridik nga Bogovina në pronësi të MA për shkak të ekzistimit të dyshimit për kryerjen e veprës penale ndërtim pa leje. Po ashtu Prokuroria publike ka njoftuar se do të hetojë ndërtimin e ujësjellësit në Siniçan, por edhe do të ndërtojë edhe veprimet e prokurores së Tetovës Leila Kadriut.